Ndjenja e mpiksjes dhe një ndjesie lehtë e ndjeshmërisë ndodh sepse në një farë mënyre qarkullimi normal i gjakut është pjesërisht i penguar dhe pastaj edhe furnizimi me oksigjen zvoglohet, duke na dërguar përsëri ndjenjën e bezdisshme që ndihet më shpesh në duar dhe gjymtyr. Për fat të mirë, kjo ndjenjë zhduket kur ndryshojmë pozicionin dhe fillojmë të lëvizim krahët ose këmbët tona. Por nëse ndodh shpesh, duhet të kontaktoni mjekun tuaj, i cili do t'ju këshillojë në testet klinike dhe diagnostifikuese. Shkaqet e mpirjes në duar janë këto. Një nga shkaqet më të zakonshme të ndjeshmërisë në gjymtyrët dhe duart e sipërme është kompresimi i indeve nervore për shkak të pranisë së hernave ose proceseve artroze që prekin ruazën e qafës së mitrës. Është e nevojshme të kryen ushtrime për të korrigjuar sjelljen dhe mbështetjen në recetat e specialistëve mjekësor siç janë ortopedistët dhe neurologët. Skleroza e shumëfisht. Ne po flasim për një patologji neurovegetative që shkakton një shkatrim dhe një humbje të substancës së mielinitit në sistemin nervor qendror dhe që shkakton një deficit në transmetimin e impulseve nervore. Demielinizacioni më së shpeshti ndikon në disa zona të hemisferës cerebrale, kryesisht ato të prekura nga nervat optik, tru i vogël dhe palcë kurrizore. Ky kusht redukton ndjeshmërinë e gjymtyrëve dhe shkakton ndjenjën e mpirjes, trombozë venoze. Kjo mund të ndikojë në gjymtyrët e sipërme dhe në gjymtyrët e poshtme dhe është për shkak të pranisë së grimcave brenda lumenit venoz që pengon rrjedhën normale të qarkullimit të gjakut, duke parandaluar rrjedhjen e oksigjenit tek indet. Ju duhet menjëherë të kontaktoni mjekun ose dhomën më të afërt të urgjencës në mënyrë që të shpagni pasojat serioze.